Ja përse Eleni Foureira ndaloi së foluri shqip kur shkoi në Greqi. Ajo është kritikuar shumë veçanërisht në Greqi për faktin që fsheu origjinën dhe nuk fliste gjuhën shqipe. Por Eleni Foureira ka treguar një tjetër arsye pse ndaloi së foluri shqipen, pasi shkuan të jetonin në Greqi me familjen. Në një intervistë, këngëtarja zbuloi se ishte e vogël kur u largua nga krismat e 97-s në Shqipëri, për një jetë më të mirë në Greqi. Ajo u fut në shkollë duke mos ditur fare greqisht dhe prindrit e detyruan që në shtëpi të flisnin vetëm greqisht për të perfeksionuar gjuhën. Mami dhe babi vendosën të na flisnin në greqisht në shtëpi, që ne të mësonim shpejt dhe të mos humbisnim shkollën. Ishte shumë e vështirë sepse nëna nuk donte që ne të humbisnim klasat dhe filluam të flisnim greqisht. Dhe kështu unë e humba shqipen, megjithse gjuha nuk harrohet kurrë. Unë e kuptoj, por për të folur e kam të vështirë, është shprehur Eleni. Ajo gjithashtu tregoi se i është dashur të punoj që 13 vjeç dhe të shpërndaj pamfleta në rrugë. Pra reklama nga supermarketet për të ndihmuar familjen pasi kanë qenë shumë të varfër.